Dy vjet dënim me kusht për gazetaren Ivona Talevska, e cila më parë pranoi fajin rastin Tiffany për evazion fiskal. Shpejt për disa orë në një seancë të vetme, gjykata i dha një masë alternative e cila nuk do të realizohet në burg, nëse 4 vitet e ardhshme nuk e përsërit veprën. Gjyqtarja Sofia Lalili që e obligoi Talevskën të paguajë evazionin fiskal në shumën prej 50.000 eurove në periudhë për një vit nga hyrja në fuqi e akt vendimit. Prokuroria speciale është e kënaqur që Talevska e pranoi fajin edhe pse nuk kishin pasur njohuri për këtë veprim të saj. Ata kanë të drejtë të ankohen për lartësinë e dënimit me kusht, megjithatë nuk treguan nëse do të ankohen. E pranoi fajin në lidhje me veprat penale të përfshira në këtë akt akuz. Ajo është e drejta e tyre ligjore, prandaj në seancën kryesore u sollën vetëm një pjesë e dëshmive, vetëm provat në lidhje me sankcionin penal. Pastaj prokuroria dhe mbrojtja dhan fjalën e tyre të fundit, tha Elizabeta Josifovska nga prokuroria speciale publike. Ivona Talevska ishte akuzuar në rastin Tiffany, të cilin prokuroria speciale publike e hapi pothuajse një vit më parë. Sipas prokurorisë, nga viti 2008 deri në vitin 2014, Talevska nëpërmjet të dhënave të rreme ka shmangur pagesën e detyrimit tatimor.